Përshëndetje të nderuar shikues, nga sot ka filluar faza e dytë e lehtësimit të masave kundër virusit COVID-19, i njohur si koronavirus. Me lehtësimin e këtyre masave, parashihet të rihapen floktarët dhe sallonet e bukurisë, stomatologët dhe fizioterapeutët, qendrat e thirrjeve telefonike me lista të stafit esencial, si dhe hapja e galerive dhe muzeve, tregtarët dhe me pakicë dhe tregjet e gjelbërta, restorantet dhe kafenet me sistemin e sportelit, ndër to dhe transporti hekurudhor, transporti urban dhe ndër urban me leje të veçanta. Për të njohur nëse kanë filluar këto transporte, në linë kam drejtoreshën e stacionit e autobusve në Ferizaj, Albulen Çalaj. Përshëndetje, drejtoresh. Përshëndetje. Përmendëm sektorët të cilët janë parapar të hapen sot në fazën e dytë si masa lehtësuese, ndërto dhe transporti publik i udhëtarëve. Ka filluar këtë transport sot? Edhe ne, si edhe qytetet e tjera, ne kemi pasë shumë të paqartë këtë pjesën me lejet e veçantë. Deri sot, pardje është mbajt një takim me shoqatat e stacionëve të autobusave, ku dhe është vendosë që ne nuk përfshihemi në këtë masë, pasi nuk kemi ne ndonjë kompani që ka të kontraktuar punëtor në ndonjë ndërmarrje të veçantë edhe të kenë leje të veçanta për ata punëtor. Kjo sigurisht që paraqet problem për qytetarët të cilët udhtojnë nga fshatra si dhe nga zona të thella në qytet për të shkuar në punë. Është ngritur kjo çështje tek kompetentët për të bërë zgjidhje në këtë drejtim? Po, ka pasur shumë kërkesa. Kanë dashur të informohen pasi edhe pse janë hapur gjysma e bizneseve tjera, ata ju duhet një transport për të ardhur në punë. Mirë po, edhe pse dëshira jonë ndoshta më e madhe se e tyre ka qenë që sot ne të jemi në punë, nuk ishim tjetër përgjigje pos të presim nëse rastësisht lehtësohen masat para 1 qershorit ose të presim deri me datë 1 qershor, ashtu siç është parashikuar në masë në fazën e tretë, që të hapemi komplet. A të thotë kjo transport pritet filloj që nga 1 qershori, apo? Po, ashtu është në fazën e tretë, transporti urban dhe ndërurban do të hapet komplet për udhëtarët publik. Si ka qenë gjithë kjo kohë për kompaninë tuaj që nga shfaqja e virusit COVID-19? Ne si ndërmarrje jemi më të prekur nga kjo pandemi, pasi që ne varemi nga të hyra ditore të peronizimeve, dhe tash po hyjmë muajin e tretë që ne nuk punojmë, njëkohësisht nuk kemi as paga. Keni bërë ndonjë paralogaritje të humbjeve në aspektin financiar për shkak të ndërprerjes së aktiviteteve gjatë kësaj periudhe me pandemi? Po, ne si ndërmarrje tjera publike, edhe ne kemi bërë një kërkesë në Ministrinë e Tregtisë dhe kemi dorëzuar më 15 maj ku kemi paraqitë edhe humbjet e stacionit autobusave edhe nevojat për pagat për këtë kohë, 2 muaj e gjysmë më sa e në bërë, presim do një përgjigje pozitive nga ta. Qeveria e Kosovës ka ndarë një fond emergjent fiskal për të ndihmuar kompani punëtorë. Jeni përfshirë edhe ju në këtë fond? Po, ne jemi të përfshirë pasi jemi ndërmarrje publike. Thash që kemi bërë kërkesën me datë 15 maj, ashtu si që ka qenë edhe afati. Tash vetëm po presim përgjigjen e tyre, nëse pranohëm ose jo. Ka qeni gjithë stafi juaj në pushim gjatë kësaj periuda, apo pjesërisht? Po, neve na është me datë 13 mars, Ministria Shëndetësisë, ashtu si që ka parapar, stacioni autobusev ka qenë ndërprim i pari, dhe më thonë, prej të gjithave. Me 14 mars ne asnjë nuk kemi qenë në punë. Me 1 qershor pritet të fillojnë të linjet edhe në drejtim të qyteteve tjera apo vetëm në komunën e Ferizajt, në rrethin me fshatra? Me 1 qershor do të filloj komplet transporti edhe në për qytet urban dhe ndërurban. Mirë, drektoresh, faleminderit për kohën dhe për gjitha këto informacione që dhatë për shikuesit tanë. Faleminderit edhe nga ju. Shikues të ndëruar, ishim në linë me drejtoreshën e stacionit të autobusëve në Ferizaj, Albulen Çalaj, e cila mes tjerash na njoftoi se transporti publik do të filloj se funksionuarin nga data 1 qershor. Ditëve të fundit, numri të infektuarve me koronavirus në komunën e Ferizaj ka shkuar në rritje.
Andaj luteni që të respektoni masat e vendosura në mënyrë që të parandalojmë përhapjen e mëtejme të këtij virusi. Miru pafshim!